Është organizuar sot në ambientet e Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës një forum diskutimi me temën Shqipëria dhe Ballkani Perëndimor në rrjedhat e integrimit evropian. Në të morën pjesë përfaqësues të institucioneve të ndryshme që ndër vite janë përfshirë në procesin e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Të pranishëm ishin kryetari i Komisionit Parlamentar të Integrimit, Gent Spollo, deputetja dhe ish-ministria e integrimit Klajda Gjosha, zëvëndës ministria për Europën dhe punët e jashtme Kleopatra Maliqi, si edhe Franz Hausberger, këshilltari i komisionerit të Bashkimit Evropian për zjerimin. Në referatën e tij drejtuar studentëve të pranishëm në sallë, si edhe një pjesë e stafit akademik, Hausberger ka vlerësuar përpjekjet që shteti shqiptar ka bërë ndër vite për të bërë pjesë e familjes së madhe evropiane, edhe pse ka shumë punë për të bërë. Vëmendje e veçantë gjatë këtij forumi i u kushtua të rinjve student, duke theksuar rolin e tyre kyç në këtë proces të rëndësishëm për Shqipërinë. Ndërsa për kryetarin e Komisionit Parlamentar të Integrimit, Gent Spollo, më shumë flitet në media për sukseset se sa në të vërtetë është bërë. Rekomandimi për të hapur negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë është një gest i orientuar ose i motivuar nga gjeopolitika dhe i orientuar nga nevoja për të ankoruar Ballkanin. Por jo se edhe këtë duhet ta themi me keqardhje, vërtet kemi progres. Në rastin e Shqipërisë në 5 prioritete. I pari administrata publike, e dyta prioriteti i dytë reforma në drejtësi, e treta krimi i organizuar, korrupsioni, drejtat e njerëzit dhe e pesë fraksionishi është liria medias. Krimi dhe korrupsioni është nivel numero 1 dhe është për të habitur edhe reforma në drejtësi, ose nuk është për të habitur, e cila trumbetohet me drejtë dhe pa drejtë ndonjëherë. Si sukses i madh në vlerësimin e Komisionit Evropian është 2015-ën, 2 niveli 2, pra diçka e përgatitur në 2016-ën në Nëndor dhe në fund prillit është po 2, sepse progresi është po ky. Sipas deputetes Klajda Gjosha, Ballkani luan rol të rëndësishëm në stabilitetin e vendeve europiane dhe si i tillë duhet të shihet me prioritet nga Bashkimi Evropian. Procesi i integrimit ndër vite është bërë i vështirë, madje në shumë raste Gjosha deklaron se shqiptarët çdo ditë më shumë janë të paqartë me atë çfarë po ndodh realisht. E para për çështjet e sigurisë, do u besoj që të bijem gjithë dakord që Ballkani luan një rol të jashtëzakonshëm dhe në vetë sigurinë, paqen dhe stabilitetin e vetë bashkimit Europian. Nëse sot kemi një Ballkan në paqe, unë besoj që kjo është falë procesit zjerimit. Kjo është e pa diskutueshme. Është falë një perspektive që i është dhënë vendeve tona, por që duhet vazhdojt bëhet ende shumë herë më i qartë, me data konkrete, me një, le të themi, kalendar konkret veprimesh, për gjitha vendet, sidomos për Shqipërinë që ka një nevojë të veçantë për këtë proces. Në fund, ky forum u mbyll me disa pyetje nga ana e studentëve të Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës, drejtuar referuesve në lidhje me rolin e Shqipërisë në Ballkan, si edhe mundësitë që Shqipëria ka për hapjen e negociatave.